Ata dhomës natyresht. Unë kam qenë një dhomë këne, një munë armje, për thëmë e të diçka, ko me dole u kasët, dhe më mirë dalë me përshëndetme me ta, ta se kur po vinë këta gardianë të adesë, më unë është me morë në drëke, jo këne janë. Dole edhe, mu dha që ashtu, halel. Tha është profesor mirë po bonët, qka ta është kryqë i kush, ta është, a mu, a së planë se bona që është të mi thonë, fuqë, thash kryqi kush po ndoqë thash ka orë me motrën tonë edhe po të qojnë sot se dillë dillë kur kush son shu apo edhe çuji shkon topi duan tha kologjik që kjo edhe beso fytyra ju qel eu a dit edhe ai pak e gjet një zgjidhje se njëri ka nevojë në këtë rast ha sigurisht me se tash ku shkon ti në tonë on kris ke lufta domthon NATO e kret këtu ai po del. Po, dyqysh jërë kështu, thash, po përshëndet, mëse kemi arme na itin, veç po përshëndet e mora në ngrëke, sen, rruga mora, do që të falja që i e sape, sen e mirë, bote, ati edhe ju dukë si, thash, me një situatë fadhash me dulë në raport me neve. Edhe tha, dhe qka na itin, ta mësë më thuj, tha, mësë më përshëndet me mu. Bashë i shumë, dhe, pse? Së përshim kësë u në li. Tha, jo, tha, kret, ta këni medalë, ta shë na gjëna i arkja ki për neve. Ta kret, kjo medalë, vini edhe ju, ta. Hysh, ta shë kjo punë, ta edhe shpeti edhe ju, s'po du me marë si ndarje. Ta po du me marë që bashkë që shtu shkojmë, edhe ju e sen, ta edhe po përshëndet. E di, vësh, ditën e mirë, u kry, kjo medalë me na jitin e nej, e kanë kanarë dhe kanë marë, kanë qitë DPD, e që kanë po, ka mujtë me po shumë kush, prej për të burgosërë. E ka si një reaksum, pra nuk ka ditë. Ka o dhe ka mojë shërbimi sekreti. Po. Prej aty të kanë marë, ata zamenës komandantë, dy zamenës komandantë.